Berlini dhe Parisi po dakordsohen për t'i dhënë drejtën jeshile Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për çeljen e negociatave në muajin tetor, por ndërsa Shkupi pritet të marrë një po të fortë, për Tiranën do të ketë kushte. Këtë e thot Bodo Weber, ekspert në Këshillin për Politikat e Demokratizimit në Berlin, në një intervistë për European Western Balkan. Weber pohon se koalicioni qeveritar në Gjermani është drejt arritjes së një marrëveshje pas bisedimeve të zhvilluara mes Parisit dhe Berlinit. Vendosja e një serie kushtesh para hapjes së negociatave me Shqipërinë duket si një zgjidhje e mesme, ku të dyja partitë e koalicionit në Berlin mund të gjejnë kompromis. Besoj se edhe Berlini dhe Parisi do të dakordsohen. Le të jemi të qartë me situatën që ka përfshirë Maqedoninë e Veriut, me kurajon që treguan liderët e vendit, marrëveshjen e Prespës dhe referendumin e vështirë. Nëse nuk do të ketë dritjeshile këtë herë, bashkëpunimi rajonal dhe procesi zgjerimit do të minohen rënd. Nëse parashikimi i Weber është i sakt, kjo do të thotë se plotësimi ose jo i kushteve do të jetë çështje teknike, dhe se në të ardhmen Shqipëria nuk do të mbetet më peng i humoreve të politikës së brendshme të vendeve anëtare. Sipas ekspertit gjerman, Shkupi ishte bërë viktime polarizimeve politike në Shqipëri. Parisi bllokoi procesin qershorin e kaluar pasi qeveria e Berlinit këmbgulli në dhënien e dritës jeshile për të dyja vendet. Weber thotë se Franca mund të kishte mbështetur çeljen e negociatave për Shkupin, nëse Gjermania nuk do të insistonte për mosveçimin nga Shqipëria.